gjithë, mirë se keni ardhur. Në emër të shkollës, ju falenderojmë për pjesëmarrjen. Ne falenderojmë zëvendësit për një kontribut shumë të madh gjatë kësaj shkolle dhe ju urojmë një prezant të shëndetshëm dhe të gjatë. Në emër të kësaj e ftojmë drejtoreshën e shkollës për një fjalë dritë Zara Shamilin. Të nderuar kolegë, mësimdhënës, nxënës dhe familjarë, shumë të respektuar të zëvendës drejtoreshës, zonjës Nadia Kurti, e nderuara dhe respektuara zëvendës drejtoreshës zonja Nadia Kurti. Sot është një ditë e mbushur me emocione të veçanta. Një ditë ku fjalët meze arrin të përshkruajnë mirënjohjen, respektin dhe vlerësimin që ndjejmë për ju. Pas një rrugtimi të gjatë e të përkushtuar me arsim, sot ju po e mbyllni një kapitull të rëndësishëm të jetës suaj profesionale, duke lënë pas një trashëgimi të çmuar, njerëzore dhe profesionale. Ju nuk ishit vetëm një zëvendës drejtoresh, ju ishit shtyrë mbështetëse, zëri i arsyes, shembull i urtësisë dhe i korrektësisë. Me qetësinë tuaj, me fjalën e matur dhe me zemër gjithmonë të hapur, keni ditur të dëgjoni, të kuptoni dhe të ndihmoni secilin prej nesh. Për mua personalisht, bashkëpunimi me ju ka qenë më shumë se një marrëdhënie pune. Kemi qenë së bashku edhe kur unë isha si mësimdhënëse. Kemi ndarë sfida, përgjegjësi dhe suksese, edhe sot kemi qenë bashkë në drejtimin të shkollës. Në çdo hap kam bjerë mbështetjen tuaj të sinqertë, besimin dhe korrektësinë, vlera që nuk mësohen në libra, por që vijnë nga karakteri dhe përvoja jetësore. Kontributi juaj në këtë shkollë nuk matet vetëm me dokumente, vendime dhe vite pune, por me gjuhë që keni lënë në zemrat e nxënësve dhe kolegëve tanë. Shumë breza nxënësish mbajnë me vete dijen, këshillat dhe shembullin tuaj njerëzor. Shumë kolegë e dinë se pas një deri të hapur, gjithmonë gjendej zonja Nadia Kurti e gatshme të ndëgjoj dhe të ndihmoj. Sot po ju përcjellim në pension, por jo nga kujdesa juaj. Emri dhe puna juaj do të mbeten pjesë e historisë të kësaj shkolle. Do të na mungojnë prania juaj, qetësia juaj dhe ajo ndjenjë që e sillni çdo ditë. Në emër të kolektivit dhe në emrin tim personal, ju falenderoj nga zemra për çdo ditë pune, për çdo këshill, për çdo sakrificë edhe për çdo moment njerëzor që na keni dhëruar. Ju uroj shëndet të mirë, paqe, shpirtërore dhe gëzim familjar. Uroj që vitet në vijim t'i shijoni me qetësi, me njerëzit e dashur dhe me krenarinë se keni dhënë më të mirën tuaj për arsimin dhe për këtë shkollë. E dashura zëvendës drejtoresh Nadia Kurti. Faleminderit për gjithçka. Pensionin të mbarë dhe rrugë të bekuar në këtë kapitull të ri të jetës që ju pret. Kemi në mirënjohja është vetëm një kujtim, nuk do të thotë që mirënjohja mundet me shpëtimi mund të secilit, por është një kujtim që vetëm do të Faleminderit për kujtimin të tuaj, zëvendës. Një mirënjohje edhe vetëm prapë thënë mirënjohja është vetëm shenjë falënderimin për kontributin tuaj. Shumë faleminderit, shumë faleminderit juve, faleminderit gjithë kolegët të nderuar. Faleminderit.
Të nderuara drejtoresh Risha, të nderuar kolegë, ju falenderoj për këtë ceremoni me të vërtetë qesh kom emocione që s'ma ka marrë mendja se pas ta besu as kolegëve para praktikisht as Bedriut as kuna që theshin këna emocione thesha hajse jam veç pak me të vërtetë nuk po gjejsha as fjalë as mënyrë se si më u falenderoj. Megjithatë unë kam shkruar disa fjalë, unë shkruaj ato me dorë se ato që më ka thonë zemra. E nderuara drejtoreshe Rita Zaraj, të nderuar përfaqësues të Këshillit Drejtues, i nderuar drejtor Gani Rama, e nderuara sekretare pedagoge, të nderuar mësimdhënës dhe nxënës të shkollës sonë. Sot është një ditë e veçantë për mua, sepse sot të mbylli karrierën time në arsim. Rrugtimi im në jetë, po dhe në karrierë nuk ka qenë jetë. Ka qenë me plot sfida, por fare familjes, që ka qenë mbështetja ime e fuqishme dhe bashkëpunëtorëve të mi, unë ja dola. Rrugtimin tim Rrugtimin në karrierë e fillova në vitet e rezistencës. Në fillim në shkollën fillore Meto Bajraktari, mandej në shkollën fillore Lina Gjika, dhe jam krenari që i takoj asaj plejadit arsimtarëve që në tytat e automatikut nuk në ndalën vullnetin për të shërbyer shkollës shqipe. Kontributin tim në fushën e arsimit e vazhdova edhe si drejtoresh në shkollën fillore të mesme tonë të Fazli Greqisi, ku së bashku me personelin mësimor dhe në bashkëpunim me komunitetin ne transformuam shkollën në një nga shkollat më problematike në një shkollë model, në nivel qyteti, po dhe në nivelin qendror. Arsimi nuk ka qenë për mua thjesht një profesion, por një mision. Gjatë këtyre viteve kam mësuar se suksesi i vërtet ndërtohet me durim, përkushtim dhe bashkëpunim, të sinqert me të gjithë aktorët relevant që i duan të mirën arsimit. Si zëvend drejtoreshe, kam pasur nderin të punoj me drejtorin Gani Ramën për 3 vite e gjysmë dhe drejtoreshen e nderuar Rita Zaraj për 3 vite radhazi, ku së bashku menaxhuam shkollën dhe bashkëpunuam në mënyrën më të mirë të mundshme që t'i çojmë procese përpara në të mirë të nxënësve dhe në shkollës përgjithësi. Po ashtu kam pas privilegj të punoj dhe bashkëpunoj me profesorë të jashtëzakonshëm, profesionistë të devotshëm dhe njerëz human, ku çdo sfidë, çdo sukses e përjetuam së bashku. Nxënës të dashur, ju jeni arsyeja e motivit tim që nuk u dorëzova kurrë. Ju ishit dhe do mbeteni gjithmonë pjesë e imja. Unë ju uroj shëndet e të arrini majtë të sukseseve, por sukseset arrihen vetëm me disciplinë dhe punë në mënyrë që të realizoni ëndrat tuaja. Sinqerisht, ju falenderit për mbështetjen, mirëkuptimin dhe respektin që më keni dhënë gjatë këtyre viteve. Unë sot po përmbylli rrugtimin tim krenari, si kur më parë. Krenari që e përmbylla pikërisht në këtë shkollë, ku vitet që kalova dhe kjo ceremoni do mbesin një ndër kujtimet më të mira të jetës time. Ju faleminderit dhe ju jam mirënjohëse për çdo gjë. Ju uroj shëndet dhe shumë suksese në punën tuaj fisnike që bëni çdo ditë. Ju faleminderit nga zemra. Unë me të vërtet
nuk e kam pas pozitën, vendimin për pozitën caktume, por nuk e harroj momentet caktume kur ju secili prej jush, të fillu pej drejtoreshës, ish drejtorit në Ramës, edhe profesorëve në përgjithësi që keni ardhur, keni putra moralisht, drejtorisht, zavet drejtorisht na jena me ty, na dona që ti me qenë pjesë e kolektivit tonë. Andaj unë ju kom bërë shumë, kështu që ju falenderit nga zemra, edhe çdo të mirë për juve, shëndet, të mira në familjen e juaj, edhe procesin mësimor. Ju falenderit. Në emër të sindikatës të shkollës, ftojmë edhe profin Kushtrim Berisha për një fjallë raste. Nderuar zëvend drejtoresh, në cilësinë time si kryetari i sindikatës, dëshiroj t'ju shpreh falënderimet e mia të sinqerta për bashkëpunimin korrekt, për kushtimin dhe mbështetjen e vazhdueshme që keni treguar ndaj stafit dhe çështjeve sindikale në shkollën tonë. Angazhimi juaj profesional, komunikimi i hapur dhe gatishmëria për dialog kanë kontribuar ndjeshëm në një klim të punë pozitive dhe respektuese në dobitë të mësimdhënësve dhe nxënësve. Ju falenderoj për kuptimin dhe bashkëpunimin e deri tani shumë, duke shpresuar që kjo prymë bashkëpunimit të vazhdoj edhe në të ardhmen. Në emër të sindikatës, na di një rol simbolike, ashtu siç e tradita dhe falenderoj edhe një Për një fjallë rasti, ftojmë edhe ish drejtorin në shkollës, Gani Rama. Përshëndetje gjithë ju kolegë të nderuar, drejtoria e shkollës, kolegë profesor dhe profesoresha, familja nderuar e Naçie Kurtit, zëvendës drejtoreshës. Njerëzit që s'kanë emocione në kuptimin njerëzor, aty edhe nuk i bën edhe jeta. Njeriu do të jetë me emocione, po normal edhe mosha për drejtën. Unë ta them drejtën, Naçien, kolegë të nderuar, që shkolla jonë fakt është që të marrë mësim për porcion kolegë, është një gjë e mirë, është një kulturë institucionale që duhet me respektuar çdo herë. Dhe edhe nëse si kolegë nuk kena folë me zveti për gjëra primitive dhe parësyeshme dhe panevojshme, prapë se prapë në këtë ditë do të shkohet dhe do të me thonë miru pa që kolegë nderuar, kja ishte aja që ishte, prandaj do bile një respekt minimal se jemi njerëz, Zoti na ka krijuar. Edhe me mendu mirë, por me mënyrë të caktuar të kesin me larguar. Zonja drejtoresh dhe zëvendës drejtoresh. Unë ty të kom njoft, prej momentit kur isha drejtor, 2014, kom dëgjuar që Naçie Kurti është një punëtore, një drejtoresh, një menaxhere e mirë. Në fakt, ashtu edhe ndodhi. Vitet ma pas, ja që erdhi rasti qesh unë shkollën e mjekësisë si zëvendës drejtoresh, që gjë që unë e konsideroj që ka qenë një përvojëri edhe për mua si drejtor me pas zëvendës drejtor, por ka qenë në të njëjtën kohë dhe një përgjegjësi. Unë jam përpjek në kuptimin jo vetëm institucional, por edhe si kolegë dhe si njeri që jam i afërt, po dhe ju keni qenë e tillë. Prandaj jena përpjek në vazhdimsi, punojna diçka që është e mirë për shkollën shqipe. Ja kemi borx. Nuk na fal Zoti dëmët edhe këqijat që ja bujnë shkollës. Pa përpjekje sinqerta nuk mund të ecë përpara. Zonja Naçie dhe familja e nderuar dhe kolegë të nderuar. Ne po shkojna në Pesdjan.
shkolla Shqipe ka disa brenda të forta. Dhe është Zoti që kja gjenerata që është pas neve i qoj procesin përpara dhe të janë të drejtë dhe të dilitetshëm në punën dhe edukimin e brezave të ri. Shkollës mjekësisë Dr. Gjeladin Dela nga sot do të jetë një hapësirë e madhe e zamens drejtorit. Mund vinë drejtorat të tjera. Mirë po, Naxhia Kurti për momentin është problem me zamensuar, sepse e ke kryer misionin tonë si të mirë e asë mirë. Unë kam qka folli, por qka du me folli në falë pak një emocion që e bota, por nuk është edhe letë me njerëzit që ke punu edhe më do bashkë letë. Unë e thamë, është mjerim për thamë aj që me një kolegë nuk e respekton kolegun, aty ku bashkarisht me to ke që pjesë e më të madhe tjetës. E juve dhe familjes juve dhe gjithë neve, Zoti na bekot me sene të mira, edhe shqiptarit të të qojna përpara se e kemi bëtë. Kja është argument kësë dhe sësë të tjetë kësë. Aman zaman rolën një tjetërën se nuk kemi rrugë tjetër vetëm prosperitetin. E këti kohët i duhet edhe Galia, edhe Naxhia, edhe Hasani, edhe Hyseni. Pra dhe i popullit ka nevojë vetëm për punë mira. Ju faleminderit edhe të uroj sukses e shëndet në gjithë në mira të tjerë. Në emër të grupit humanitar, dojmë Profesoreshën Bejsa Gashi për një fjallë raste. Përshëndetje drejtoreshë nderuar, përshëndetje zamens drejtoresh, përshëndetje të gjithë kolegët dhe kolegëve, si dhe përshëndetje familje e zamens drejtoreshës zonjës Naxhie Kurti. Ju shprehim faliminderimet tona më të sinqerta për punën dhe për kushtimin tuaj të jashtëzakonshëm në kuadër të grupit humanitar. Angazhimi, solidariteti dhe humanizmi juaj kanë dhënë një kontribut të çmuar dhe kanë bërë ndryshim të madh në jetën e shumë njerëzve. Faleminderit për zemrën e madhe dhe për energjinë pozitive që na i sollët çdo ditë. Ky faleminderim është nga grupi humanitar i Shkollës Mesme të Lartë Mjekësisë, Dr. Gjeladin Dela Mitrovic. Faleminderit juve, faleminderit ekipës, ka qenë kënaqësi ime me punu me një ekipë çfarë keni qenë jo. Besoj, shpresoj te Zoti që na kena ndihmu rasteve më të përzgjedhura të nxënësve, edhe pse ndoshta s'kena mujtë me mbulu të gjithë, po megjithatë aq sa kemi pasur mundësi të falenderoj të gjithë kolegët që kanë participuar, të falenderoj dhe familjarët e gjithë kolegëve, na ja kemi dhënë paktën një ndihmë solide për këta nxënës me nevojë dhe nxënësit tima. Ju falenderit për bashkëpunësinë. Ju ftojmë të ndeshni një dokumentar të përgatitur nga shkolla Gjeladin Dela. Banjeve, nderojnë një rrugëtim të gjatë e të ngritur në shërbim të arsimit. Një jetë të kërë për të kushtuar dijes nxënësve dhe shkollës. Sot nderojnë zonja Naxhie Kurti. E lindur më një anar, vitit 1960 Dela Mitrovic, ajo i përket brezit të mësuesve që arsimin nuk e ka anëtur si profesion të thjeshtë, por si mision. Nga bankat e shkollës fillore, gjimnazit dhe më pas Fakultetit Filologjik të Universitetit Prishtinës u formua si mësimdhënëse e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Profesion që do ta shoqëronte gjatë gjithë jetës. Rrugtimi i saj profesional ka kaluar në shumë sfida. Vitet e vështira të 90-ta, largimi i dhunshëm nga puna dhe përballja me padrejtësitë e kohës nuk e thyen kur shpirtin e saj.
Përkundrazi, e forcuan edhe më shumë duke e bërë shembull të dinjitetit, qëndrueshmërisë dhe punës së ndershme. Pas luftës, ajo u rikthye aty ku e kishte zemrën, në shkollë, si mësimdhënëse e më pas si drejtoresh në shkollën fillore të mesme të Ojt, Pasli Graj Qefti, ku janë gjurmë të pashlyeshme në menaxhimin arsimor, duke e shndruar shkollën në një model suksesi, discipline dhe cilësie. Një kapitull i veçantë i karrierës së saj fillon në vitin 2019, ku emërohet zëvend drejtoresh e shkollës së mesme të mjekësisë, Dr. Gjeladi Ndeta. Në këtë rol, zonja Naxhie solli përvojën e saj shumëvjeçare, urtësi profesionale dhe përkushtimin e palëfundur ndaj arsimit profesional e pedagogjik. Si zëvendës drejtoresh, ajo ishte shtyllë mbështetëse e institucionit, gjithmonë pranë nxënësve, stafit dhe trendërve, me korrektësi, etik dhe ndjenjë të lartë përgjegjësie, kontriboi në funksionimin e përditshëm të shkollës, në përmirësimin e klimës arsimore dhe në forcimin e bashkëpunimit profesional. Pensionimi i saj nga kjo shkollë nuk është thjesht një mbyllje një kapitulli pune, por përmbyllje e një jete të tërë në shërbim të arsimit, nga mësimdhënëse në drejtoresh e deri në zëvendës drejtoresh të shkollës së mesme të mjekësisë. Sot, ndërsa ajo markohet nga libra, gjurmët e saj ndesin të pranishme në korridoret e shkollës, në brezat e nxënësve që ka edukuar dhe në kolegët që ka frymëzuar. Faleminderit për përkushtimin. Faleminderit për shembullin njerëzor dhe profesional. Faleminderit për mendje të vendosur në shërbim të dijes dhe edukimit. Zonja Naxhie, ju uroj shëndet, qetësi dhe gëzime në këtë fazë të re të jetës. Pensionimi juaj është nder për ju dhe për gjithë institucionet ku shërbyet. Urime dhe respekt të tillë nga të gjithë ne. Për zonjën Naxhie kam privilegjin të flasë vetëm si drejtoresh e shkollës, por edhe si kolege që kemi të arbitet e të rapunës edhe në kohën për si mësimdhënëse në këtë shkollë. Fillimisht si mësimdhënëse do të vëjmë që mua shumë kontribut në sa, por në kohën sënë tashmë drejtoresh kemi një bashkëpunim shumë të afërt, një bashkëpunim shumë të mirë, i cila çdo herë shkëlqejmë në si për organizimin të ndërmarrjeve në përkrah në menaxhimin e situatave të ndryshme në menaxhimin e punës që bëhet në shkollës. Zonja Naxhie është ende një shtyllë shumë e rëndësishme kësaj shkolle në mbështetje të vazhdueshme rreth procesit mësimor, rreth sfidave të ndryshme të cilat ne paraqiten edhe në mësimin. Andaj për rastin e zonjës ju uroj shëndet, ju uroj jetë të gjatë, vërtet kontributi dhe veprën saj zotëriore në shkollë. Respekt pafund për zëvendës drejtoreshën dhe për familjen e saj. Zonja Naxhie, unë si drejtori i shkollës mjekësisë e kam njohur si drejtoresh të shkollës mesme të Ojt në Pasli Graj Qefti dhe vazhdimisht kam dëgjuar fjalë të mira për drejtoresh. Mirë po, në këtë periudhë pas disa viteve ajo kaloi edhe me mandatin e zëvendës drejtoreshës në shkollën e mesme të lartë mjekësisë. Gjatë kësaj periudhe sa punuam me Naxhie Kurti, ka qenë një të thënë drejtën një privilegj i mirë, sepse ka qenë një punëtore e zgjatshme dhe i ka kryer punën e saj në mënyrë profesionale. Është një fat i mirë, ka qenë një fat i mirë për këtë shkollë, edhe sigurisht edhe në shkollën atje ku ka punuar ato, ka qenë fat i mirë sepse ka bërë një prosperitet. Rruga e saj prosperuese ka vazhduar të shkollën e mjekësisë të Gjeladi Ndeta. Unë jam shumë falënderues edhe mirënjohës, por punën që ka bërë në vazhdimsi dhe çdo herë të tjetë një pjesë, një historie me të cilën gjatë atyre viteve periudhës të pandemisë e kam ndarë punën
por unë pa thëmë që ndoshta aja periu nuk në ka dhënë mundësi që të tregojna atë se çka mund me bëj për shkollë. Prapë se prapë pa thëmë, në zgjedhje kampit dhe do të jetë një prej menaxherëve apo drejtorëve e cila ka sfiduar çdo kohë dhe e ka menduar në prosperitetin e shkollës shqipe dhe avancimin e mësimbarjes dhe mësimzanjes, si dhe forcimin e disiplinës. Mendoj që shkollës mjekësisë në këto raste do t'i mungoj një menaxhere, një zëvendës drejtoresh, e cila formamentin do t'jetë për një protezat e kazarëzushme. Unë një urejshëm shëndet dhe të këtë familjen ashtu siç ja dëshiron shpirti i saj dhe një pensionim të lehtë e të qetë. Faleminderit. Rastin e pensionimit të zonës drejtoreshës në Gjimë Butin, në armë të grupit humanitar, e vlerësoj lartë angazhimin e saj si pjesë e grupit tonë, edhe si donatore e rregullt e cila asnjëherë ka hezituar të ndorë i mjetet për këtë grup, për nxënësit që kalojnë, si dhe një profesioniste e cila në përgjithësi ka marrë shërimet të gjitha atyre që në ndarë dhe është në gatë në nxënësit e ta. Unë e besoj shumë, jam shumë i lumtur që kam qenë pjesë e këtij bashkëpunimi dhe besoj do ta mungoj kontributin e saj. Ajo shkruhet përgjithësi në lartë në punën e saj dhe sa herë që ka pas nevojë të rimbursohet ose të jepet më shumë jetë, ajo nuk ka hezituar nga gjendja e vet të plotësojë numrin e shkaktuar për të mbështetur nxënësit e ta. Nga të grupit humanitar, nderuar zëvendëse, të dëshiroj pensionim të qetë. Të uroj shëndet, atij e lumturi. Uroj që të ndajeni të mos mundohet, por të shkoni tutje në kontributin tuaj, e sidomos në atë shpirtin humanitar që pason. Uroj që të kesh shëndet, mirëqenie në familjen tënde dhe mundësi, vëllezër që të kesh mundësi ka të bashkë me aktivitetet tua humanitare. Faleminderit për përkushtimin, punën e parashëm dhe mbështetjen e vazhdueshme. Me solicitantë e zamën të mobe, po adresat në rrugën e shkollës tonë çdo ditë. Nderuar zëvendës drejtoresh, me rastin e pensionimit tuaj ne dëshirojmë që të shprehemi njëjën tonë të sinqerta për punën dhe përkushtimin tuaj të padalshëm ndër vite. Shpresojmë që kjo etapë e jetës tuaj të jetë mbushur me gjë të mira. Ju falenderoj për punën tuaj ndër vite. Zëvendës drejtoresha ka treguar koneksion, mbështetje dhe përkushtim ndaj nxënësve si dhe mësimdhënësve. Ndikimi i saj pozitiv është rritur në klimatën e përshtatshëm të një ambienti më të mirë mësimor. E falenderojmë për përkushtimin dhe punën e saj. Drejtoresha e shkollës tregoi angazhim të lartë për procesin e punës së saj. Ajo bashkëpunon me drejtoreshën e sekretariatit për të siguruar një mendje të rregullta të funksionimit të përkushtimit dhe korrekcion të saj. Ajo kontribuoi në përmirësimin e ekzercitës dhe në zgjedhjen e programeve të shkollës. Është aq një proces i zdimit të suksesshëm, të ndjemi të privilegjuar që jemi pjesë kësaj shkolle dhe kemi disiplinë dhe të kemi respekt të tjerëve. Ai na jep më të çdo ditë që të vazhdojmë këtë profesion, të jemi dikur edhe ne profesionistë mjekësisë, duke na bërë në një vend që të ndjemi sa më mirë që punojmë në ta. Të na mbajmë fjalët e saj të ëmbla dhe motivi që ajo na jep të neve çdo ditë. Faleminderit gjithmonë për disiplinën që na e ke dhënë dhe që na mësove që ne të jemi të përgjithshëm dhe që na mësove që të jemi të suksesshëm në jetë. Dua të shpreh mirënjohjen time për zëvendës drejtoreshën për punën dhe përkushtimin e saj të palur dhe të çka bër ndaj nesh. Me koreksi dhe përgjithësi, ajo gjithmonë na ka mbështetur dhe na ka motivuar të jemi më të disiplinuar dhe më të suksesshëm. Faleminderit për angazhimin dhe kontributin tuaj. Në këtë video dëshiroj zëvendës drejtoreshës na gjej ka bashkë shkutje pensionimin, uroj të ketë shëndet dhe lumturi dhe jetë të gjatë, gjithashtu falenderoj shumë për kontributin edhe të shkollës. Ju uroj një ditë të lumtur. Sot me shumë respekt dhe mirënjohje duam të ndalem për të falendëruar zëvendës drejtoreshën tonë për përkushtimin, punën dhe kontributin që ka dhënë ndër vite. Në emër të klasës në cilën gatën, ju shpreh mirënjohje të sinqertë për angazhimin tuaj si zëvendës drejtoresh. Puna juaj ka lënë gjuhën në institucionin tonë. Ju urojmë shëndet, qetësi dhe subvencion të mbushur ekzistencën mirësi. Ka pasur klasik të ndjerë sa të vendosur të ata mësime, për të pasur punën e padalshme të zëvendës drejtoreshës. Desha të falenderoj
tuaj shumë i çmuar dhe motivuese për ditën e ardhshme. Zëvendës drejtoresha jonë dallohet për profesionalizëm, për kushtim dhe për korektësi në punë. Me angazhimin e saj të vazhdueshëm, ajo ndihmon në organizimin e veprimtarive shkollore, duke i mbështetur të gjithë nxënësit dhe të gjithë stafin. E nderuara zëvendës drejtorish, ju falenderojmë sinqerisht për përkushtimin, korrektësinë dhe përgjegjësinë e treguar gjatë gjithë punës suaj në shkollën tonë. Kontributi juaj i çmuar dhe angazhimi me vullnet dhe profesionalizëm do të mbetin shembull për të gjithë ne. Ju urojmë shëndet dhe gëzime në pensionimin tuaj të merituar. E nderuar zëvendës drejtorish, puna juaj ka lënë shumë tek ne. Të na mësoj se çdo sfidë kalohet me durim, respekt dhe besim në vetvete. Do të kuptojmë juajtës një zëvendës drejtorish për seriozitetin e zemrës të madhe. Faleminderit që ishte në bështetja jonë më e madhe. Zëvendës drejtoresha jonë është një shembull i përkushtimit, humanizmit dhe profesionalizmit. Ajo me punën e saj të palodhur dhe angazhimin për stafin e shkollës dhe për nxënësit e bën një mjedis sa më të mirë për të gjithë. Faleminderit shumë për energjinë pozitive që ju përcjellni çdo ditë në shkollë. E nderuara zëvendës drejtorish, ju shprehim mirënjohjen për angazhimin dhe kontributin tuaj gjatë periudhës së ushtrimit të detyrës në shkollën tonë. Prania dhe angazhimi juaj lën një gjumë të veçantë të nxënësit dhe stafit. Me profesionalizëm, korrektësi dhe respekt treguat se udhëheqja e vërtetë nuk matet me kohë, por me dedikimin që ka pas. Ju falenderoj për përkushtimin, qasjen njerëzore dhe shembullin që dhat në shkollën Dr. Gjeladin Zeta. Të urojmë shëndet, suksese dhe varësi në çdo rrugtim tuaj të ardhshëm, profesional dhe personal. Me shumë respekt dhe mirënjohje, ne nxënës të klasës 12-9, falenderojmë shumë zëvendës drejtoreshen për përkushtimin, angazhimin, kujdesin dhe mbështetjen e vazhdueshme që na ka dhënë çdo ditë.
Më larë nga që fotot.